Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky duke se ka konfirmuar se kundër sulmi shumë pritër i vendit të tij kundër Rusisë ka nisur. Po zhvillohen veprime kundër sulmuese dhe mbrojtëse, tha Zelensky, por ai shtoi se nuk do të fliste në detaje se në cilën fazë apo gjendje ishte kundër ofensiva. Komentet vijnë pas një përshkallëzimi të luftimeve në jug dhe në lindjet e Ukrainës dhe spekulimeve për përparimin e shtyrjes së shumë pritur. Trupat ukrainase raportohen se kanë avancuar në lindje pranë Bakhmut dhe në jug pranë Zaporizhja dhe kanë kryer sulme me rreze të gjatë ndaj forcave ruse, ka raportuar BBC. Por vlerësimi i realitetit në vijën e parë është i vështirë me dy palët ndërluftuese që paraqesin narrativa të kundërta. Ukraina pretendon përparim dhe Rusia se po lufton ndaj sulmeve ukrainase. Ndërkohë në rajonin Kulaga të Rusisë që kufizohet me rrethet jugore rreth Moskës, guvernatori Vladislav Shapsha tha në Telegram se një dron u rrëzua pranë fshatit Shtrelkovk herët të dielën. BBC nuk e ka verifikuar në mënyrë të pavarur raportin. Presidenti rus Vladimir Putin tha në një video intervist të publikuar të premten se forcat ukrainase me siguri kishin filluar ofensivën e tyre, por se përpjekjet për përparime kishin dështuar me viktima të shumtë.